kënaqësi si që jemi ne. Oh, përshëndetje, mirësevgjë. Kemi analizuar dhe kemi folur bashk për shqiptarët që e pritën Ramën në Athinë, për shqiptarët në Milano dhe sot që vendoset në Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga maj sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës 4-5 muaj kohë me jo pak zhvillime në mes. Si shkon Rama sot në Amerikë, se ka qenë një ndër zërat më kritik kur vjen tek agjenda ndërkombëtare e Edi Ramës, sikur të mos mjaftojnë problemet që ka këtu, gjen kohë për të marrë edhe me hallet e shqiptarëve jashtë apo është fushat? Më duket se më shumë është zhvendosje vëmendje. Dhe është zoti Rama është taktikisht shumë i zotit për sa i përket estetikës së gjithë zhvillimeve që bën. Jo thjesht në mënyrën si organizon dhe në mendimin tim që organizimet e tij janë të patmeta. Por në momentin që publiku ka realisht interes për gjëra shumë pikante, mua më vjen mirë që i ka nisur një fushat të re për informalitete, një fushat e nisur dhe rinisur disa herë në vendin tonë, gjen një moment për të zhvendosur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Mendoj që ka qenë momenti më i mirë për të, po vendosem një moment në të themi në pusët e ti, përsa i përket zhvendosjes së vëmendjes, për një farë mënyrë edhe për të paraqitur, sidomos mbas arrestimit të zotit Meta dhe masës së zonjës Kremalli, ndërkohë që ai harron penalizimin e dy deputetëve të ti, zotin Qyrbja që tashmë është i mbajtur, dhe zotit Ndreca, i cili pritet të marri, do më thënë të ketë përballje me është marri pandehur, po. Është marri pandehur. Dhe ju e thatë shumë mirë, kjo kozgjatje shumë e madhe, një farë mënyrë tregon që zoti Rama nuk është se vepron me agendat përcaktuara. Agendat e përcaktuara të zotit Rama janë vetëm agendat ndërkombëtare, ku ati duhet të tregoj të paktën që është përfaqësuesi më i mirë i Ballkanit. Kurse, përsa i përket problemeve të vendit, a i gjeti mënyrën më të mirë për të shmangur një kohë kur realisht i duhet të qëndrojnë në vend. I duhet të qëndrojnë në vend jo për nivelin shumë të madh të korrupsionit, të një administrate e cila në segmentet ndryshme tashmë po sjell problematika, po mbi të gjitha edhe inercisë ekzekutivit të ti për para kësaj situate, shdo të thot, në ko situata shtila, kur ke ish presidentin të mbajtur në arrest, kur ke individ të tjerë të lartë në gjysor, të duhet të jesh në vënd e para për të reguar një loj unifikimi ose një loj përbashkimit njerëzve, për dhe përdo një shpreske njerëzit. Po mendoj që zoti Rama i vlen më shumë të punoj për mandatin e 4 dhe i ka kohë që i ka filluar këtë, se sa normalisht të bëj këtë e cila duhet ishte normale. Po me sa shikoj zoti Rama po shmanget pak edhe nga data 29, pesor, që është protesta e demokratëve, por demokratve, që përkon edhe me vizitën në Tiranë të një grupi të eurodeputetëve nga Parlamenti Evropian me Silve dhe Zoti Beleri. Po, se po largohet nga Zoti Beleri, kam përshtypje, por... Jo, absolutisht, sepse Zoti Beleri duhet pjesë e delegacionit. Dhe unë mendoj që një farë mënyre pozicioni aty sfumohet në pjesën e dënimit dhe në këtë pjesë tashme që ai është përtej dënimit. Me gjitha akoma nuk i ka mbaruar ajo masa përfundimtare. Ju thoni që Edi Rama do duhet të shërbejë edhe si më mirë të qëndrojë në këtë periudhë në vend që t'jap edhe pak shpresë tek njerëzit tek opinioni publik që është tronditur jo pak, qoftë nga socialistët, qoftë edhe nga opozita. Mund t'jap shpresë Edi Rama edhe me të tjerë për drejtësisë? Keni shumë drejt, do jepte shumë shpresë në qoftë se do kishte aftësinë që të bënte mea culpa. Zoti Rama nuk e njeh fare realitetin e mea culpas, derisa në çdo moment përgjegjësinë e përcjell tek tjerët. Por nëse do bësh një analist sakt, ju e dini që zoti Meta shkoi në postin e presidentit të vendit falë dhe ndihmës së madhe të zotit Rama.
dhe kjo nuk është e pakët, përveç njerëzve të tjerë për cilët ai duhet të jetë përgjegjës. Por të them diçka, ajo që ai do përballet ditën e martë, unë besoj që ka për ta kaluar shumë qetë. E para sepse Zoti Rama ditë luaj shumë mirë me mjedisin ndërkombëtare, po kemi edhe një element i cili flet për të. Në kohën e sotme demokracia i kërkon këtë lloj përplasje. Në momentin kur nuk ke përplasje të tilla, thuhet që vendet kanë probleme, sidomos vendet si ne që për shembull për sa i përket korrupsionit ne kemi zbritur në 10 vitet e fundit kemi zbritur poshtë me një përmirësim të lehtë vitin e kaluar një vend. Përball problematikave shumë të mëdha që ka opozita e këtij vendi që në mendimin tim akoma ruan paqartësi shumë të mëdha. Ju kërkoj ndjesë zotë Antoni sepse po shohim pamje të drejtë për drejta. Është gazetari Beqirsina që është live dhe siç e përmenda edhe në nisje Edi Rama po e presin edhe me protestë në New York. Në zemër të Manhattan, atje ku do takohet edhe me shqiptarët në sallën Gotham Hall, në Broadway, dhe jemi me pamje të drejtë për drejta. Nuk e di nëse zoti Sina më dëgjon në këto momente, pavarësisht zhurmës për shkak edhe të pjesëmarrjes në këtë protestë. Po zoti Sina, dëgjoj shumë mirë. Për ballë ndërtesës ku po ku mbahet edhe takimi i Edi Ramës, ku është një numër i madh i shqiptarëve të Amerikës së New Yorkut, të cilët kanë ardhur këtu për të takuar Edi Ramën, janë edhe pjesa tjetër që po protestojnë këtu përpara sheshit, të cilët të mbajnë edhe disa parrulla, ku si që shifni edhe këtu, janë edhe këto parrulla ku thuhet stop it, Rama! Është e nevojshme të protestosh. Po s'protestosh sot është turp. Po vjen vampiri që i biu gjakun shqiptarëve i përzuri nga Shqipëria, i solli tek disi në përbot, gjaku është diaspora, gjaku janë patronazhistët atë pranda, është e turpshme që ti të shkosh para shtëpisë atje. Në vend që ato ta pyesin vetë kryeministrin, ti thon, sot i kryeministër, pse na çove ti jashtë shtetit? Kishim qenë te partia jon. Ai e bëri atë për t'i përzën këto, për t'i mbajtur këtej dhe për politikën e vet. Kjo është faktikisht është diaspora. Kjo është zëri jon. Pra, këta janë një pjesë e protestuesve dhe ky ishte një nga organizatorët e kësaj proteste. Pra, protestuesit kanë hedhur parrulla nga ish popullimi. Kryesisht ata janë kundra dhe protesta tyre është zëri i tyre ndaj ish popullimit të Shqipërisë, ndaj korrupsionit, ndaj kriminalitetit të mëdhenë. Edi Rama në ka person nga Shqiptia. Edi Qyndjo, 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 Edi Jemi me pamje të drejtë për drejta, ndërko, zoti Sina, në ndihmoni pak edhe me pjesën se ku do të mbahet aktiviteti zotit Rama? Po, Denis, ja kjo është sala këtu, ku do mbahet të takimi, është Gotham Hall. Gotham Hall është një salë e cila mban rreth 900 veta. Dhe këtu është sala ku do mbahet takimi, dhe si që thash edhe ma përfara, një numëri i mati i shqiptarëve që kanë ardhur këtu sot, edhe do ta ndjekim këtë takim. Janë ta shqiptarë kryesisht të New Yorkut edhe të rrethinave. Këtu është edhe sala ku kryeministri Rama hyri pak më përpara, këtu në këtë salë.
Ndërkohë ne po shohim edhe pamjet e brendshme të sallës se ku do të mbahet aktiviteti. Janë disa foto që na i kanë mundësuar edhe organizatorët apo edhe shqiptarë që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në New York. Pra nuk është një sallë teatri, por është një sallë ku organizohen aktivitete të ndryshme, kështu që do të kemi mundësi pas pak edhe të shohim. Sala është një salati ikonike të New Yorkut, sidomos për dasmat, për aktivitetet e mëdhaja private të cilat zhvillohen këtu në këtë salë. Është një salat më të njohur kjo për akustikën e saj, dhe është një salat ikonike, si që thash pak më parë, dhe kapaciteti i saj është 600 deri në 900 vende. Pra, sido që të mbushet më tepër se 900 vende, nuk mund të mbushet kjo sallë. Por sido që ofte numri është këtu, është i madh i këtyre shqiptarëve që kanë ardhur këtu sot për të ndjekur takimin me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Siç e thashë edhe pak më parë, paralel me këtë sallë, po me këtë ndërtesë dhe me këtë takim, mbahet edhe protesta, siç u tregova më parë. Janë në krahun tjetër të rrethuar nga policia, e cila ka vendosur barikada duke ndarë të dy pjesët e kësaj ngjarje, këtij eventi këtu që po zhvillohet, duke ndarë në dy pjesë, në pjesën që po ndjekin takimin e Ramës dhe në pjesën tjetër që protestojnë. Protestuesit, siç e thash edhe më përpara, bajnë parullat në duar dhe hedhin slogane kundra takimit me Edi Ramën. Dhe vazhdimisht i dhe në parullat duke... I vazhdojmë të jemi me beqërsinën, do të kemi edhe pamjet të drejtë për drejta, ndërko ben si të duken...